Zhdukeshin avion dhe anije, legjenda e trekëndshit Bermuda, shkencëtari zbulon misterin e madh. Shkenca pretendon se ka gjetur misterin që ka tronditur botën prej dekadash. Doktor Karl Kruzelski është i bindur se ai e ka zgjidhur misterin e vjetër të trekëndshit Bermuda dhe përgjigja është, nuk ka asnjë mister. Asnjë mister nuk ekziston. Ekzagjerime të vlefshme vetëm për romanet që burojnë nga një ngjarje e veçantë. Zhdukja e 1945 e një avioni ushtarak që po vëzhgonte zonën. Nuk u zhduk pa gjurmë, shpjegon shkencëtari, jashtëzakonisht i popullarizuar në vendin e tij, Australi. Numri i aeroplanëve që mungojnë në trekëndshin e Bermudës është i njëjtë me numrin e avionëve të zhdukur kudo në botë me bazë përqindje, vazhdon ai. Sipas tij, avioni ushtarak që u zhduk në vitin 1945 ishte thjesht viktime moti të keq ose një aksident pilotimi. Njësoj për 5 të tjerët që u zhdukon në të njëjtin vit, me sa duket për shkak të mungesës së karburantit, fal një llogaritje të gabuar nga lideri i skuadronit Toger, Charles Taylor. Pjesa tjetër e misterit i atribohet autorit Charles Berlitz, një entuziast i fenomeneve paranormale. Libri më i famshëm i të cilit, Trekëndshi i Bermudës, i cili ka shitur mbi 20 milion kopje që nga botimi i tij në 1974, e futi botën me legjendën e këtij rajoni famkeq. Por libri u kritikua gjithashtu për prezantimin e pjesëshëm të fakteve, si dhe mungesën e materialit burimor shkencor, siç thuhet në faqen e tij në Wikipedia. Trekëndshi ndodhet në Oqeanin Atlantik pranë SBA-s. Janë raportuar se aty janë zhdukur dhe shumë anije, teksa misteri ka mbajtur mbërthyer njerëzimin për shumë kohë, por duket se nuk ka asgjë për t'u shqetësuar.